Andrej, ju jeni nga ky fshati? Po. Ju krijovi dëme uj në banesa? Po këtu një familje po. Po. Erdhën shpejt ekipet për ndryrë? Erdhën. Po nuk ishim mos të çat nga vetëm. Ishte troi erdhi, i rëmbyer, dhe nuk ishte mos të çat bënin. Ai asnjë dashur. Ndodh shpesh kjo situat? Ndodh, të kujem, me këtë periferik të ndodh. Ndodh, gjithë. Ndodh. Parindet.